عند النبي صلى الله عليه وسلم شفت إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه وما نزي عن شيء إلا وشأنه بوتيا كده تشأشت أيو جأشت أبوكر عند الموني من يتريتشيني كيتشتو كل سيليني بوت كيت نافمي ما شاء الله سموندش ما سمدون ما شاء الله كل سيل فيالت بوتا سيلت بوت كويدس رسبكت في ما شاء الله أما كل شوهم نرفوز هذا فول لافه بالفاهم kur shpreh fjalë këqija, atë themi vallajs. Si ka hije, mos i mund. Ju e dini më mirë se unë kur folni keq, kur folni mirë. Andaj edhe këtë merë shënoje. A je i butë në komunikim me tjetë, apo je i vrashtë? A fol fjalë të urta, apo fol fjalë të vrashta? A fol fjalë cakta, a fol fjalë gabume? Ti e bi që va vetë vetës. Ama nëse sillesh vrashtë, nuk e të sillë si pas mësimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse sjellësh me arrogancë, nuk je sjellë si ka sjellë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Nuk je umet i tij në këtë çështje. Ke dalë nga rruga e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj na sot kena problem shumë me ata njerëz që thirrën në emër të Islamit, edhe në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, realisht sjellën aty vash kundërshtim me atë që na mëson neve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj jo rastisht të gjithë na e dimi se Allahu dhul-Jelal kur ka folë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka tregu se qëllimi i dërgimit të tij është ka mëshira e njerëzve. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ti Muhammed kemi dërgu si rahmet për të gjithë botrat. Të gjithë na kemi nevojë me e marr këtë sjellje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me e bë pjesë të përditshme të jetës sonë. Andaj kemi një rast për rasteve me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që e tregon Imam Bukhari rahimullahu ta'ala sahihun ti thot Muawiya ibn Hakim al-Sulaymi thot ishim namaz me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam namaz u fal thot unë te shtisa ndodhi atë çu fal te shtisi dikush afër meje çike te shtisi dikush afër meje i thash yerhamuk Allah tu fal namaz Tha ata ketë të më këshirë kështë trendë, më të deshë me thonë shuj, më të fërë se namazije. Edhe kërë më ketë të më këshirë mua, edhe si është njeri këtë kërë nekë gabon, ishtot ajo obsesia pasë, edhe në thotë ketë mu po më këshirë. E i tha zhvej hakum lime të ndhru në i lejë, pse pa më këshirë në ketë mu fora, namaz, ketë u falë. Tha pse mu ketë më këshirë në i me? Ata njësë mira me durë, më thonë shuj, bo më e të volë, vrishë namazin. Usos namazi, sot pejgamberi mori për dorë edhe thot vallahi ma qaharani wala dhara thot asëm qortoj asëm ofendoj asëm rrehi vetëm tha kjo është namaz e namaz nuk lejohet fjalët e njerëzve çkaç thot kur se harroj që cilë duhet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam as nuk um qortoj as nuk ofendoj as nuk ndëshoj as namaz namaz nuk kanë me forcë si folish piqet namazit që është farsjelja, edhe kësë abe thotë kur se arëj, pëse është sjelja e butë, normalisht, edhe ishte mësim për ata, ishte mësim edhe për gjithë na që jetëm pas të tyre.